E, unë e di, po u përfol që ke pos me qenë pjesë edhe edhe Shqipërisë, çka ndodhi? E di që ke pos një ftesë, me njerë mas Bigut Kosovës, se ke qenë shumë, wow. Edhe njerëz ka pos një farë kuriozitet, veç me po, o bre Atila, o pse s'nejti, o kena pos. Shumë kom pos, shumë kom pos, e di. S'ma ka marrë menja që kom me... 42 Kom me dhejë që shumë, po... Pse s'jom kon pjesë, pse s'jom kon pjesë e Shqipnisë, muna me, me thonë me një fjalë që Qëtu ja ka nisa, qëtu pe, për përfundoj. A shumë ja vlipe, a? Ha? 50, 100. Jo, jo, s'ka të bo... 100 mijë ja ka lip. Nuk kena mri në pazar, alo. Qështu kom një e, pi menaxherit tënë. Ja, ja. 50 një të dhe 50 kur del, plus ato javor të kështë. E pas ka pas me marrë për veti, s'e disha. Jo, nuk kena ardhë, ale, dhe negociata çmimit, as, as, as lekve, po Po çka ndodhi, se e di që ke pas një ofertë, ofertë ke pas. Ti e din që edhe unë edhe nëna fëmijëve kena qenë në shtëpi. Po. po. Unë jam dalë, ajo ka qëndru mrena. A qa e ka qenë një apo si e mamës? Fëmija. Fëmija. Një në pjatë. Deri ko. Mirë, shtash ka dalë të rënusha, besoj na shta vitin e ardhshëm. Haj s'po du me thonë veç një përqindje, veç a ka gjoza, veç Vitin e ardhshëm a qëtë vit, se në qëtë vit jena. Mirë të qëtë vit, vitin e ardhshëm. Sezonin e ardhshëm. Jena të fol për Big Brother. A ka gjosa? S'po du me thonë përgjigje 100%. Kuq asa, kuq, a, Unë, unë kuq. Ti kuq, si po, Hajde.